edhe procedura që duhet të ndjekim, kështu që ta ftojmë në studio. Se vjen. Përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se erdhe. Mirë se vjej. Si je sot, si e fillova ditën? Mirë, mirë, herët, sigurisht, sigur jo. Nuk zgjoheni kaq herët zakonisht. Po, varësisht prej ditëve të javës sipas angazhimeve. Kur jam në specializim, do të zgjohem herët, për të tjera mbujmë pak më vonë kështu. Mirë, na vjen mirë që je këtu, sidomos për të folur për këtë temë ashtu siç e tham, që është tashmë përditshmëri apo jo. Si qëndron tregu i filerave këtu në Kosovë? Tregu i filerave është kërkesë shumë e madhe. Jo në Kosovë, po gjithë botën, edhe po thuaj se është bërë e pashpangshme për secilin doktor apo stomatolog që edhe të interesohet a përfundojnë ndonjë kurs apo ndonjë trajtim, për shkak se shumica e klientave, pacientave, patjetër që vijnë në ordinancë që do e shtrojnë edhe kërkesën për filler apo në këtë rast botox, po edhe për tretmane tjera të lëkurës. Pra është një trend në rritje, apo jo, çdo herë më shumë po ka kërkesa. Po, patjetër, sigurisht 5 vitet e fundit vetëm ka filluar të aplikohet edhe në Kosovë, edhe mund të them që pothuajse secila femër është e interesuar që të bëjë ndonjë intervenim që ndoshta kohëve të kaluar është bërë vetëm me make-up, kurse tani dëshiron që edhe në pamjen e saj natyrale të përditshme të ketë ato tiparet e fytyrës që çdo femër i dëshiron. Si pas kërkesave të bukurisë së kohëve të fundit, normalisht. Që normalisht janë bërë nga këto influenceret e kohës, apo jo, kemi figurat njohura të cilat i kanë bërë, le themi, këto ndërhyrje, nëse mund t'i quajmë kështu? Po, ndërhyrje. Ndërhyrje. Dim, dhe me dhenë, kur përmendin filerat, nashkon mendja direkt të këbuzët, mirë po nuk është vetën të këbuzët, apo jo? Po. Në është në pjesë të ndryshme të ftyrës. Pa tjetër, tash në kërkesë si për është gjithë mund që të kryot një harmoni e ftyrës, dikush e ka asimetri të ftyrës në një anë, ka më pak të zhvilluar apo më shumë dhe dëshiron që ta ketë në mënyrë që ata e konsiderojnë ideale për ta, po që edhe konsiderohet në opinion të gjithë. Tash, dim që kohëve të kaluar buzët e holla kanë qenë më në trend tek prindërit apo gjyshrit tonë, kurse tash edhe ato filterat e Instagramit gjithë i kanë që i zmadhojnë buzë, dhe më thonë është në kërkesë sipër. Kërkesa më shpesh sigurisht është buzë edhe është procedur pak më e thjesht, më shpejt që bëhet, mirë po gjithmonë në kërkesë të rritje janë edhe mjekra, jawline, këto, e pastaj edhe mozat, madje edhe intervenimet në hundë kanë filluar të bëhen me filler që pak a shumë të korrigjojnë ato format për disa që nuk dëshirojnë të bëjnë intervenime kirurgjikale, më radikale në hundë. E përmende vazhdimisht formën e ftyrës, po zakonisht po besoj që të ka ndodhur ndonjëherë me ndonjë kërkesë që nuk i përshtatet formës së ftyrës së saj. Cilat forma çka ju përshtatet? Po, dëgjo, është kështu në mënyrë biologjike gjithmonë ato mjekrat dhe këndi i nufullës së poshtme është më i zhvilluar tek gjinia maskullore, kurse toti i parë të ftyrës më të rumbullak tek gjinia femërore. Mirë po, tash theksimi i mjekrës ka filluar të kërkohet edhe nga femrat, pastaj edhe mullzat janë në kërkesë e rritje, por tash si stomatologe kemi edhe personat cilat kanë anomali, zhvillime jo normale të nufullave dhe nufulla e poshtme është zhvilluar më pak se që duhet, kështu që ata nuk dëshirojnë të shkojnë në kirurgji maksilofaciale të bëjnë intervenim total të nufullës dhe dëshirojnë vetëm pak të shtojnë për shambull filler në mjekër apo diçka për ta krijuar një harmoni. Një balans. Po, kërkesa, kështu më e madhe, tek on personalisht si më ere në këtë fush, ka qenë për mbuz. Por, si që thash, është momentin që ka filluar të zhvillohet kjo, është ka evoluar shumë si teknikë dhe po thuaj se është e aplikueshme në të gjithë ftyrën, për qëllimet ndryshme. Sa zgjasin filerat? Edhe a janë, cilat janë ato anët pozitive edhe ato anët negative në qoftë se mund t'i themi? Tash, filler, prej anglishtës, për bjenë mbushës, të me thonë, po mbush diçka hapsir të zbrazët në fytyr, ata zgjasin në varësisht prej produktit, prej fabrikimeve, mirë po nuk janë të përjetëshëm. Mund të zgjasin nga 6 muaj deri në 1 vjet, ka në varësisht prej produktit, po në këtë rast në varët edhe prej organizme gjithësëse, sepse dikujt ja thith me njëherë organizme, përshkak se përmbajtja e filerit, është acid hyaluronik, është produkt që ne vete kemi në organizëm,
dhe është neutral dhe e pranon organizmi si të tillë, si neutral. Kështu që kur organizmi nuk ka prezencë, e thith atë për nevojat e veta dhe ai mund të tretet më shpejt se sa që është e parapar. Gjithmonë duhet të paralajmërohet pacienti, kurse në rrethana normale zgjat 4 muaj minimumi, por zakonisht 6 deri në 1 vjet. Nëse riaplikohet me rregull, zgjat edhe më gjatë dhe mund të zgjasë deri në 2 vjet. Pastaj gjithashtu për ta cekur nëse migron në hapësira të tjera dhe integrohet për pjesë për të i buzës, mund të zgjat edhe më gjatë dhe duhet ndoshta edhe të tretet në mënyra në klinik për t'u larguar, sepse në fakt nuk do hiqet për kohë të gjatë. E kuptam. Është pakës relative. Sa herë duhet të riaplikohet në që me qëndru pak më gjatë, si që të? Personalisht preferoj të fillohet me dozat vogla, që t'japët pak kohë dhe organizmet që ta pranoj formën, dhe mund të aplikohet pastaj nëse aplikohet një doze vogël, për shambu 0.5 ml, mund të vi pas 2 muaj, 3 për të parë nëse dëmë pak këta përmirësoj formën. Momentin kur arrijet forma e dëshiruar e buzve, atër është mirë që mos të aplikohet shpesh, dhe të bëhen intervenime të vogla si pas nevoje, sepse ajo domosdo nëse u shtuar në mënyrë uniforme, do hiqet në mënyrë uniforme. Mund të filloj të hiqet dikur më pak, dikur më shumë. Kështu që edhe kjo është pak ju shumë e, me thonë, nuk është shumë që mund ta themi konqiz për se cilin pacient, varësisht prej nevojës. Por pacientit i mësuan sytë dhe vetë e vrenë kur nuk i duket ai volumi edhe vjen pastaj edhe mund ta shohim. A është e nevojshme riaplikimi apo jo? Çfarë mendon për ato raste në fakt të cilat i bëjnë me një, le të themi, me një bushje shumë më të madhe se sa normale? Do të thonë prej buzë të vogla në buzë super të mëdha, gjë që pastaj nuk duken dhe aq mirë. Tash, realisht, kemi të bëjmë pacientat i kanë personalitetet e ndryshme, kërkesat e ndryshme, jo gjithmonë ajo çfarë ty duket e bukur si doktori duket pacientit, gjithmonë duhet haset në një kompromis, pa tjetër që ne kemi pacienta ku kemi aplikuar në shta më shumë volum ose më pak, personalisht gjithmonë anoj të fillohet me doza më të vogla, për shkak se edhe rezultatet afajate janë më të bukura. Mund të arrijë do një volum pak më i madh, por momentin kur fillohet të bëhet deformimi ftyrës, ne si doktore kemi obligim me tek që të paralajmërojmë pacientin që unë matutje nuk mund të ndërhyj. Por ndoshta ke pasur pasire kërkesat të tila që dojnë me njëherë me pasat rezultatin që e paramendojnë? Po, ka kërkesa dhe jo reale, për shambull dëshirojnë që të aplikojnë sasi shumë të vogël, por me një foto që kam parë që aty ka sasi sa 4 herë. Do me thunë, tash ke edhe pacienta që nuk kam përvoj me filera dhe nuk mund të imaginojnë rezultatin, kështu që ne do të pak edhe ta përgadisim se qëfar realisht buste të tëre kanë kapacitet, qëfar forme të kryojnë. Gjithmonë, pjesa më e rëndësishme është konsulta para se të aplikohet. Të përgaditët një foto kështu mujnë me të bo, kështu nuk mujnë me të bo, që më sëtët pasta jo në kështu për kështu zdeshta, për shembull. A mund t'jeti dëm shumë fillere në ndonjë rast të caktuar, varësisht edhe për probleme shëndetësore që mundet me pas personin? Normalisht është substancë shumë neutrale krijuar fabrikisht, dhe si që cika është pjesë edhe tash mos e banalizoj, po sikur për shembull vitamina që i marrim neutrale. Ka raste shumë të rralla që janë alergji, ka fillera gjithmonë që vinë edhe me një dozë të anestezionit brenda që aplikimit jetë më i dhëmshëm dhe ka pacienta që janë alergjik në anestezion. Në ato raste duhet të intervenuat shumë shpejt, është me antishok terapi. Këto raste janë shumë të rralla, nuk një ende që i ka ndodhur dikujt, por nëse shpresoj të mos i ndodh askujt. Mirë po, komplikime tjera mund të jenë nëse administrohen në vende jo të duhura. Për shembull, nëse rastisht e vendosim brenda enës së gjakut, mund ta bllokojmë qarkullimin e gjakut dhe atëherë është urgjencë e madhe, por gjithmonë në klinik duhet të mbahet edhe ai antidoti që e shkrin dhe për fat të mirë filleri e ka antidotin e vet, vetëm se duhet ta intervenohet shpejt të aplikohet që të hiqen efektet. Pra, edhe mund të shkrihet filleri që mbushet apo jo, se nëse për shembull është bërë një mbushje e gabuar, mund edhe të rregullohet. Patjetër. Po, mund të shkrihet, siç e cika është hyaluronidaza, produkti që e shkrin. Mirë po, në rastet kur është bërë për kohë shumë të gjatë, shtres pas shtres, ai deponimi që përzihet edhe me pjesë të padëshiruara, atër mund të jetë pak vonë dhe shkrirja nuk mund të ndodhë komplet, ose ka ndoshta produkte të palicensuara
që nuk mund të shkrijen, që që duhet të jemi të kujdesshëm edhe në këtë aspekt, të mos të prohet, sepse pasaj në shtadhe nuk mund të rikthehet në zero. Por pa tjetër që mund të shkrijet edhe për këtë arsye edhe është produkt i pranuar nga FDA, do më thonë, në Amerikë dhe është i sigur për të administruar edhe në ordinancë, është produkt i licensuar. Pa tjetër. Mirë, një tjetër gjë që dhe atë pysion është pasi ka bërë dikush një person, le themi shumë dërhyrje, her pas here në bazë të atyre, a mundos që dëmtohet, le themi forma e buzës originale, nga gjitha ato shpime, ose edhe mjekra, ose edhe pisa hundës? Po, tash realisht, fileri, për t'i par ato efektet afagjate, 10-15 vjeqare, për ne është enda here se ka filluar të aplikohet që 5 vite, edhe pse koncepti i mbushjes së fytyrës daton qysh nga 1800-ta, por jo me filerat e sotshme, por me pjesë të caktuara të yndyrës të trupit. Nëse aplikohet shumë volum i madh për kohë të shkurt, patjetër që edhe ai kthimi i buzëve ndoshta nuk do të jetë normal, sepse do të zgjerohet më shumë, si çdo gjë e tepruar. Në këtë rast edhe ushimi i tepruar nuk është i mirë. Kështu që gjithçka preferohet, rekomandohet pas 2-3 mbushjeve që bëhen, të shkohet me shkrirje, të largohet sasia e vjetër e filerit dhe të fillohet si prej fillimit, të japet hapësirë organizmit që të largohen ato pjesë të depuruara të vjetra të filerit. Me kështu rregulla të shkruara. Me hapasafi, me rekomandime internacionale. Sa kushtojnë filerat, mbushjet? Si qëndrojnë të çmimet? Tash kjo puna e mbushjeve dhe çmimeve të filerave varion pak. Mundet një shiring të kushtoj diku prej 140 deri në 200. Me oferta ndryshme mund të bëjnë zbritje. Realisht ka zbritur numri. Sa herë është kërkesa në rritje dhe kur një shërbim decentralizohet, kur e ofrojnë të gjithë, edhe kur është më i qasshëm, patjetër që edhe çmimet janë bien. Më të ulta dhe ka produkte të ndryshme në treg. Mirë po edhe filera që blihen, do me thonë si nga depot, edhe çmimet e tyre variojnë. Që që është mirë që doktori cilin do filer që aplikon, tja tregoj pacientit, ndonjëherë bëjmë filera me çmimet të ndryshme dhe i tregojmë zgjidh cilin pedon, kështu që edhe ajtë jetë informuar se që asmës të domtojmë kolegën tonë që nështë ta ka çmimin më të shtrajt për shkak se ka një produkt tjetër, po t'jete informuar dhe që ka përvendus në produktin e tërë. Por ka laramani opcione, shë për laramani po. Në anën tjetër edhe përmes fotove vazhdimisht po shohim vajza. A ka djem që bëjnë ndërhyrje të tilla? Patjetër. Fillera, edhe në cilat pjesë interesohen më shumë? Ka djem personalisht, deri tash kom pas vajza, mirë po kom pas interesuar edhe djem. Djem zakonisht janë më të interesuar ose për çështjen e botoksit, që tash është temë tjetër, ndoshta për të mos e përzier me fillerat. Ajo e bën thjesht relaksimin e muskujve, largimin e rrudhave, ose për, si që thash, korrigjimin e pjesëve të fytyrës që i konsiderojnë se si asimetrike, për shembull, meshkujt cilët nofnën e pashme nuk e kanë mirë të zhvilluar, shprehin kërkesë që të bëhet një korrigjim për të dukur ma proporcionuar. Ma e teksuar, kjo pjesë. Po. Si e me termine, sepse po mendoj që edhe unë me këtë gjablani. Jo, mu po duko që e ki në regull, shumë mirë e ki. Është pisa make-upit, është pisa e mikrës që e kam regullu. Na, vojzat, kemi pas fat me make-up në shëshri deri tash, po tash ka zgjidhje, si shpushirë. Ka zgjidhje edhe në këtë formë. Jo, është e vërtet, në fakt e këmesh këtë gjakon ishë kjo pjesa këtu. Po, shpesh edhe i për të iluzioni me mjekër. Unë nuk po flasë për, nëse shikojmë, asë njëri nuk e kemi fëtyrën komplet simetrike, apo një vetull më lartë, një vetull më poshtë, ato nuk duhet të shëndrojnë në fiksime, se realisht ke pacienta cilët fiksohen, që që shumë mirë me i dokumentu fotot para, me i të regu, realisht ka kemi ndryshu, sepse fiksimi edhe pak i largon nga rostës e si ka posë buzë. Po, është me rëndësi. Thjesht është pak me i përmirësu ato që ka realisht i bëjmë me make-up, jo të kalojnë fiksim simetri perfekta, ato nuk e egzistojnë edhe asë nuk duhet t'jenë qëllime, asë të esteticientit, asë të bukuria është në naturalitet në bëjtë gjitha. Fiksimi, për ta pasur një fëtyrë si një modele, si një aktore, si një këngëtare. Po pa tjetër, nëse him në Instagram, për shambull i shojmë diku
10 femra që duke si Kim Kardashian dhe vetëm kure sheshe që o, shenka Kim Kardashian, sepse duken identik. Tash është e drejta gjithkuj që duke si kur targeti i bukuris që e ka qëluar, po jo të kaloj ajo në kompleks apo fiksim që nëse nuk e arri këtë target, nuk jam në regull, se mbi gjitha ka shumë elemente tjera që e bëj një personaj të plot, sharmant, për te i këtëre. Dhe këto nuk ta zavëncoj nëse nuk punon me vetën në drejtime tjera. Kemi edhe shumë personazhe publik të cilë tashmë po bëjnë ndërhyrje, le themi, me filera, po i fshehin gjithmonë. Pse? Gjithmonë, tash personazhet publike janë shumë të ekspozuara në kamerë, dhe kamera dhe gjithë populli gjykon edhe në vizualitetin e tyre. Realisht ata vlerësohen për pamjen e tyre dhe gjithmonë presioni tek ta është më i madh që duken shumë më mirë. Nënën tjetër, po, nënën tjetër edhe komentohen për çdo detaj. Dhe si njerëz askush kemi qef të komentohemi. Gjithsesi ai që i bën i pari gjithmonë ndoshta edhe bëhet mend, përmendet edhe askush nuk don ta merr atë flamurin të thon po unë e kam bër. Ndoshta çdo e dyta, treta vajzë i ka buzët apo hundët, mirë po nuk don të kush ta merr përsi për të thot në emër gjithve. Dëshiron që të mblihet ashtu vetvetja me atë konfiguracion që e ka arritur dhe të mos gjykohet, as kur s'ka qef me u gjyku. Për fatë këtësisht, personajë publik gjykohen si, si bën, si mos bën në gjitha format. Edhe ata që zgjedhin të mos bëjnë intervenime, realisht gjykohen për shambull në botë, nëse nuk e bëjnë do një hund, a diçka, shif se ka bësh, shif se ka lu flokët, hyp se të vrava, shdryp se të vrava, kështu që e bën çfarë të duash. Kjo është prej që i përshtatit. Pak më pare përmende që pak a shumë këtë kohë në fundit po bën gjitha. Për shumë, Kylie Jenner, Kim Kardashian janë dy nga figura që inspirohen shpesh njërzit, apo jo. Pse po bën gjitha njëjtë? Kjo është qështja. Kush problemi? Ashtë e ka të që kërkojnë, apo... Si që cika është taj perceptimi gjithë i yni, nësi shojmë filmat e vjetër aktoret, për shambull Marilyn Monroe, gjitha i kam pas flokët e shkurta, pakës më ka qurela, edhe atër ka egzistuar një definicion i bukuris. Ndoshta edhe, po të ishte ndo një historian këtu, do nga të regonte që edhe atër kanë egzistuar norma shoqërore se qëfar është e bukur. Dhe tash nëse ne realisht na pëlqen diçka, apo na është servuar, apo me ku vetë e marim si të bukur, nuk duhet edhe të ndihemi fajtor. Ato që ne konsiderojmë të bukur, se jo, gjithmonë shumica e vendosë atë se qëfar është norma, apo qëfar është e bukur. Ndoshta, do jemi vetë dëshmitar, mas 5 viteve, më do tjetë diçka tjetër e bukur. Më parë në 2000-90, femrat e holla, heroin që kënë konsideruar më të bukura, Kate Moss, këto. Pasaj tash femrat me forma, tash që aty të konë, me rrujt një mesatare. Se cila i përshtatet trendit të kohës. Mirë, ne i qaruam pak a shumë disa gjëra saj për këtë filerave. Faleminderit shumë që... Faleminderit që ishta sa do pak e qartë. Shumë e qartë. Shumë e qartë, definitivisht. Faleminderit shumë. Faleminderit. Mirë, pas kësaj bisede do ndjekim një material të përgatitur nga Beatrisa në fshatin Mazhish të komunës e Mitrovicës. Nxënësit, ish nxënësit dhe kolegët i kanë përgatitur një face surprise, një mësuesi të kësaj shkolle i cili pati ditëlindjen dhe me çast edhe u pensionua.